Një numër i konsiderueshëm agjentësh policie mbetën të plagosur në qytetin Southport të Anglisë pas akteve të dhunës që shpërthyen pas vdekjes së tre vajzave të mitura që kishin mbetur të lënduara në sulmin me thikë të së hënës. Trazirat nisën në fraksionin Merseyside, disa orë pasi ishte mbajtur një ceremoni në nder të viktimave të sulmit të ndodhur në një shkollë baleti. Autoritetet fajsuan një grup rrugëçërisht që kishin ardhur në qytet për qëllimet e tyre politike për dhunën e verifikuar. Sipas BBC, fillimisht aktet vandale ndodhën pranë një xhamie ku oficerët e policisë u goditën me gur dhe ku një fugoni të forcave të rendit ju vuzjarri. Federata policore në Merseyside për i të ditur se mbi 50 oficer kishin mbetur të lënduar në një sulm të dhunshëm të organizuar. Sipas burimit, trazirat dyshohen se ishin organizuar nga mbështetësit e English Defense League, një lëvizje islamofobe ekstremi të djathtë. Rrugëçrit i përdorën vdekjet e këtyre tre fëmijëve për qëllimet e tyre politike, deklaruan zyrtarët anglezë.